Masat kundër koronavirusit ndryshon orari lëvizjes së qytetarëve dhe puna në lokale. Prej mbrëmjes së sotme qytetarë do të mund të lëvizin deri në orën 22:00. Për festat e fund vitit u aplikua një tjetër fash orari, pra deri në orën 20:30, si për qytetarët ashtu dhe për baret dhe restorantet. Ndërkohë nuk do të lejohet lëvizja apo puna në lokale prej orës 22:00 deri në orën 6:00. Kjo është thuajse e vetmja masë e aplikuar nga autoritetet me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Situata epidemisë nuk është plotësisht e qartë pasi herëherë Instituti Shëndetit Publik bën pak teste dhe si rjelloj dalin dhe pak raste të reja me COVID-19. Ndërkohë brenda muajit janar të këtij viti pritet të nisë vaksinimi për popullatën në vend.